Bregu mbushet me balena të ngordhura. Mbetet mister tragjedia në Zeland. Një ngjarje rënd ka zgjuar tërpikëllim Zelandën e Re ditën e sotme. Një tufë e madhe balenash pilot janë gjetur të ngordhura në breg. Disa prej tyre ishin të gjalla, por ekspertët janë detyruar t'i vrasin sepse nuk ishin asnjë mundësi shpëtimi dhe e kanë bërë për t'i kursyer dhimbjen. Akoma nuk dihet arsyeja, por kjo tragjedi e rënd ka prekur shumë njerëz.